Mandej kemi risjell kongën me Shemin, një baladë që me të vërtet une po mendoj dhe e kom vrej sa është pëlqy nga adhurusit tonë, që me të vërtet ja ka vlejt që e kemi. Qaj, loti të shliron, se ne sot po ndajemi, dhe me fajin ton, qaj, kujt i bëhet bon, për këtë elegji, që mos ekziston, qaj. Do të thonë, ta ishin vargjet e baladës së fundit. Po, të fundit. E mandej kemi bua një ripërpunim të fjalët e Qiriut, me Goldin. Kështu që ajo veç ka qenë, ajo përmbyllja, që thojmë na kapakut, ama ka qenë. Kapaku i rikthimit. Yes, po, edhe me të vërtet mendoj që aty kemi pas një sukses shumë të madh. E kam përcjellë Kemi qenë një treshe fantastike. E kombinuar aq mirë. Po, edhe një klip shumë i mirë, kështu që... Pas baladës çka, Shem? Pas baladës është ideja. Ideja është një ide shumë e bukur është, që unë e Gona t'i përpunojmë disa këngë tona që kemi pas të vjetra. Do me thonë, e keni vendosje me i përpunu këngët e juja?